Tre dila, mirëmëngjes. Cili është qëllimi i kësaj vizite? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Esmeralda, pritet pas pak minutash që të vi presidenti i Gjermanisë, presidenti Steinmeier, do të pritet ashtu si kundër e thate dhe ju nga kreu i shtetit, nga zoti Bajram Bega. I është një vizit zyrtare e presidentit Gjerman, më pas do të ketë edhe një konferencë për media, ku do të mbajnë fjalën të dy presidentit, presidenti i Gjermanisë, po ashtu edhe presidenti Bajram Begaj. Zoti Steinmeier, presidenti i Gjermanisë, pritet të vinë në orën 10:00, do të pritet kështu në një ceremoni zyrtare dhe vetëm 55 minuta më vonë, pra në orën 10:55, të dy presidentët do dalin në një konferencë për shtyp, ku do të kemi mundësinë edhe t'i drejtojmë pyetje qoftë zotit Begaj, qoftë edhe presidentit të Gjermanisë, zotit Steinmeier. Pa, më pas... Duhet të në Esmeralda se është një vizite rëndësishme. Por, Azila, vazhdoj. Duhet të në se është një vizit e rëndësishme, qoftë për të treguar ndoshta kështu se Gjermania do të vijoj të mbështes rrugtimin e Shqipëris në drejt bashkimit Europian, por duhet teksuar se është një vizit e cila vjen vetëm pak dit para samitit të Balkanit Perëndimor dhe bashkimit Europian, i cili do të mbajt për her të par në Tiran në datën 6 dhjetor, kështu që do tjetë është një vizit lethemi që fletë shumë për qëndrimin e Gjermanisë, këra vendit ton dhe rrugtimin që do të ketë jo vetëm Shqipëria, por edhe Maqedonia e Veriut në fakt në drejt bashkimit Europian, pasi theksoj se vetëm 2 ditë më parë presidenti i Gjermanisë ka qenë një vizitë të tillë edhe në Maqedoninë e Veriut, ndërsa në Tiranë, në Shqipëri do të jetë kjo vizitë do të zgjasë për 2 ditë. Pa. Pas presidentit, si vijon agenda e presidentit Gjerman? Do të ketë një takim me kryeministrin Rama, por në fakt duke qenë se sot është e njëjtë ka seancë plenare, zoti Steinmeier, presidenti i Gjermanisë, do të mbajë fjalën e tij edhe në kuvendin e Shqipërisë. Është planifikuar për rreth 1 orë të jetë fjala e zotit Steinmeier pas vizitës me kryeministrin Rama. Pa. Mira Zila, faleminderit për këtë informacion. Do kemi lidhje të tjera së bashku për të mësuar më shumë rreth mesazheve që do të përcjellin në Tiranë. Presidenti i Gjerman Frank-Walter Steinmeier, duhet kujtuar që Steinmeier më herët ka mbajtur edhe postin e ministrit të jashtëm të Gjermanisë në momente të rëndësishme për Shqipërinë, siç ishte antarësimi në NATO apo liberalizimi i vizave, ku mbështetja e Gjermanisë ka qenë shumë e madhe ndaj Shqipërisë në këto procese të rëndësishme.